Përshëndetje shikues të nderuar, mirë se erdhët në emisionin një bisedë bashkë me ne, bashkë me mua Anita Pajazitin. Të ftuar special, sot kemi zotri Ilir Jaj, i cili është mjek dhe specializant, është mjek i përgjithshëm dhe specializant për gastroenteropatolog. Zotri Ilir Jaj, mirë se erdhët dhe faleminderit që pranuat ftesën. Mirë se u gjeta, faleminderit edhe juve për ftesën. Së pari filloj të ju pjesë nga jeta profesionale, si arritët të bëheni mjek dhe si e vazhdoni ëndrën tuaj me specializimin që keni zgjedhur? Që nga mosha fëmijërore në ëndrat e mia ka qëndruar gjithmonë altruizmi dhe filantropia për të ndihmuar gjithmonë njerëzit. Dhe duke u rritur, duke kuptuar se mjekësia është profesioni më i mirë për të ndihmuar njerëzit, do të them profesioni më human përmes të cilit. Çe keni menduar mund të, po, mund të ndihmohen njerëzit. Dhe kështu pasi përfundova shkollën e mesme në gjimnazin e Tetovës, dëgjova të vazhdoj studimet për mjekësi të përgjithshme. Studime 6 vjeçare, të cilat i mbarova me sukses në kohë dhe vazhdova stazhin pas studimeve, u licencova për mjekësi të përgjithshme dhe vazhdova të punoj si mjek am për 3 vite radhazi. Ku hasa me sëmundje apo patologji të ndryshme dhe pacient të ndryshëm dhe gjatë kësaj periudhe vendosa që specializimin të vazhdoj në fushën e gastroenterohepatologjisë. Pasi gjatë punës si me 3 vjeçare si mjek am, patologjit me të cilat jam hasur më shpesh kanë qenë patologjit e këti sistemi, respektivisht këti drejtimi të cilin e kam zgjedhur unë, dhe mendova që do tjetë më arsyeshme për vendin ton të ketë një mjek më shumë për këtë lëmi. Tash kalem të një pytje tjetër, është për ajtë sa keni punuar si mjek dhe tash që jeni në specializim, a keni hasur vështirësi në punën tuaj? Pa tjetër se po, mjekësia është profesion delikat, por kur dëshira dhe motivi janë më të më dha se sa vështirësit, një ju i të kalon ato. Me gjithat vështirësit kanë qenë pjesë e rrugëtimit edhe si student edhe si mjek i përgjithshëm dhe tash si specializant. Vështirësit e studimeve kanë qenë postuajse të njëta me studentët tjerë, dihet se provimet, edhe pse mjekësia është një profesion pak më i rëndë, përveç aspektit teorik, kemi pasur edhe pjesën praktike, ku kemi pasur dhe dështime dhe vështirësi nga fakti se mjekësia është një profesion që këtë të bësh me të gjitha shtresat intelektuale njerëzore. Po, dhe vetë ku duhet financohesh vetë për të arritë diçka. Pa tjetër, edhe financat janë një aspekt i rëndësishëm. Në thamë pa ndihmën e prindërve, pa mbështetjen financiare, përveç aspektit intelektual që është dhuratë e Zotit, ajo, pa tjetër se duhet edhe mbështetje financiare e ekonomike, të cilën e kam pasur pa ndërprerje nga prindrit e mi dhe vëllauim. A keni pasur të vështirë të kujdesni për pacientët, sidomos për moshat më të moshuara? Sigurisht se po. Të gjithë pacientët në vetë janë delikatë, sepse qasja mjekësore e neve mjekëve, dhe me thanë, ndaj pacientëve është qasja individuale, sepse çdo pacient është individ në vete, dhe çdo pacient vinë me patologji në vete. Dhe me thanë, smundja është e njëjtë, mirë po individi është i ndryshëm, dhe qasja duhet të jetë ndaj individit. Sepse kemi individ për shembull që përveç një smundje të caktuar ka edhe shumë smundje tjera në të njëjtën kohë. Dhe me thënë qasja të ky pacient është e ndryshme nda një pacienti tjetër ku ka vetëm një smundje dhe nuk ka smundje shoqëruese. Te moshat e shtyra për shembull të pleqët, kjo është më e shprehur se ato kanë patologji paralele, dhe me thënë të njëjtën kohë nuk kanë vetëm një patologji. Pasta është vetë mosha e tyre që e vështirëson diagnostikimin dhe trajtimin e smundjeve adekuate, zvoglohet lëvizshmëria, zvoglohen shumë parametra vital, të cilat e vështirësojnë punën tonë, po me ndihmën e ekipit pjekësor, dhe me thanë me ndihmën e motrave, teknikëve medicinale dhe të tjerëve, arrihet edhe kjo
Çfarë u aleçon dhe çfarë u vështirëson arritjen e një suksesi, sidomos tek një pacient? Gjoja e parë që e lehtëson punën tonë dhe që neve na gëzon, na lehtëson procesin e tërë diagnostik dhe terapeutik të një pacient është bashkëpunimi i pacientit me mjekun. Kjo është hapi i parë që duhet të jetë i suksesshëm, që i tërë procesit të jetë i suksesshëm. Në qoftë se pacienti nuk bashkëpunon, suksesi do të jetë minimal, ndoshta dhe i paarritshëm. Megjithatë, ka dhe shumë faktorë tjerë që favorizojnë lehtësimin e procesit diagnostik dhe terapeutik, si që ande procedurat, domethënë terapeutike të kryen në kohë, mjetet e nevojshme për të realizuar, koha, personeli mjekësor i nevojshëm dhe shumë faktorë të tjerë, të cilat na lehtëson ose na vështirëson, pavarësisht se janë prezent ose mungojnë, pavarësisht se realizohen në kohë ose realizohen pas një kohë. Sepse shumë smundje veçanërisht smundje moderne, të cilat janë smundje degenerative, në qoftë se kapen në kohë, në qoftë se trajtohen në kohë, atëherë edhe suksesi terapeutik të këta pacient do të jetë shumë më i madh dhe shumë më i dëshirueshëm. Në qoftë se shtyhen, domethënë, dhe nuk kapen në kohë, atëherë suksesi do të jetë shumë i vogël ose dhe i paarritshëm. Ka të bëjë edhe edukata shëndetësore e pacientit, njohuritë mbi smundjet e caktuara që kanë pacientët në shoqërinë tonë të tjerë. Si kanë reaguar bashkëshfratarët tuaj kur jeni bërë mjek, si e kanë pritur, çfarë ndjenjë është kjo? Se tash me sa e di, mendoni ta rihapni ordinancën tuaj në fshat? Po, fshati Pallatis është një fshat i ri, është një fshat me banor të ardhur, nuk është një fshat vendas, domethënë është një fshat i krijuar nga shumë fshatra të pologut të cilët kanë migruar dhe jetojnë në Pallatis dhe fati ka qenë i tillë se në fshatin Pallatis deri në një kohë të vonshme nuk ka pasur mjek të përgjithshëm, mjek të fshatit. Ndërsa sot, fatmirësisht, jemi 4 mjek të diplomuar, edhe pse njëri mjek jeton dhe punon në Gjermani, nuk është në vendin tonë, ndërsa 3 mjek të tjerë e zhvillojmë veprimtarinë tonë në vendin tonë, do të thonë ku jetojmë. Fshatarët e kanë pritur në mënyrë entuziaste, kanë qenë të gëzuar, atë sa kam arritur të avërrej, të gjithë kanë qenë të lumtur, edhe me ndesë është diçka e mirë, normal që të kesh një mjek afer vete, sa ma afer vete, po, ndihesh më i sigurt. Sigurisht, diçka e cila i ka munguar fshatit tonë, thashtë është një fshat i ri, dhe fati ka qenë i tillë që nuk ka pasur mjek për një periudhë të gjatë kohore, dhe kanë qenë të gëzuar jashtë mase. Përsa i përket ambulancës, fakti se jam në specializim, disi më vështirëson procedurat administrative që duhet të ndiqem për hapjen e ambulancës, por shpresoj që me ndihmën e Zotit do të arrijmë edhe këtë, që të bëhet hapja e ambulancës dhe pacientët në mënyrë të duhur të marrin shërbimet shëndetësore në vendin e tyre. Po, a jeni ndjerë ndonjëherë pa shpresë deri në këtë rrugtim që ja keni nisur? Të them të drejtë, deri më tani nuk jam ndjerë i pashpresë, edhe atë thash dhe më herët fal Zotit, fal intelektit që më ka dhënë Zoti dhe fal përkrahjes financiare dhe morale që kanë dhënë prindrit e mi dhe vëllau im gjatë gjithë këtyre viteve të studimit, të punës dhe viteve të specializimit tash, dhe mendoj se në aspekt profesional ja kam dalur çdo gjë në kohë, edhe pse vështirësia ka ekzistuar, sepse gjithmonë për të arritur një sukses duhet të sakrifikohet diçka. Pavarësisht çfarë do qoftë ajo, dikush sakrifikon familjen, dikush sakrifikon kohën, dikush në karrierë, dikush diçka tjetër, domethënë patjetër për të arritur një sukses duhet sakrificë, edhe këto sakrifica kanë ekzistuar. Megjithatë, i pashpresë nuk janë ndjerë, nga që në shpirt kam altruizmin dhe duke marrë parasysh këtë fakt, gjithmonë kam pasur motiv për të vazhduar që një ditë të jem para pacientëve. Më vjen mirë që ja keni dalur. Nëse nuk do kishi qenë mjek, çfarë profesioni tash do kishi? Ja keni menduar ndonjëherë këtë? E kam menduar edhe këtë, duke marrë parasysh faktin se kam pasur një afinitet ndaj shkencave natyrore, gjithmonë më kanë shkuar shkencat dhe i kam dashur shumë,
edhe bestoj se në qoftë se nuk do isha mjek, do kisha ndo një profesion tjetër, me gjithar do të ishte shkencor, pasi kam një afinitet, një tërheqen dhe shkencave dhe jam i sigur dhe jam i bindur se edhe profesionit tjetër që nuk e di sakt se çfarë do të ishte, do të kishte të bëjë me shkencat. A keni ndonjë talent tjetër apo diçka tjetër që publiku edhe ne më gjë nuk e dim për ju? Ndonjë talent të cilin duhet ta theksoj, nuk besoj se kam. A që e keni pasur, e keni... Po, vetëm se talent tash, talent është të themi intelekti që ka dhënë Zoti. Nuk mund t'a quajm fakt, nuk mund t'a quajm si talent në qoftë se nuk punohet dhe në qoftë se nuk zhvillohet ai intelekt, sepse intelekti do punë, nuk është talent, asgjë në qoftë se nuk punohet për ta. Megjithatë, ndonjë talent specifik jashtë të profesionit mjekësor, të cilin mendoj se duhet ta ndaj me tjerët, nuk posedoj. Po, çfarë mesazhi mendoni ti përcjellni publikut dhe atyre që na ndjekin tash rreth shëndetit? Si të kujdesen ata për shëndetin? Si të kujdesen? Ne edhim të gjithë se shëndeti është gjoja me shtrejt dhe edhim se të gjithë se një person i shëndosh të themi ka miliona dëshira, kurse një i sëmur ka vetëm një dëshirë që është të shërohet. Edhe shëndeti është gjoja e shtrejt, ju kisha preferuar të gjithëve atyre që në ndjekin, që të bëjnë kontrolet e tyre të rregullat e mjekët e tyre am, pasi vetë mjekësia primare në vendin tonë është organizuar në atë formë që bëhet prevenim apo parandalim i sëmundjeve dhe jo diagnostik dhe trajtim apo terapia dëmëdhën të caktohet e sëmundjeve. Mjekësia primare është fokusuar më shumë në prevencen apo parandalimin e sëmundjeve për mes screening programeve që bëjnë një gëtalë. E kisha bërë një apel të gjithë ata që në ndjekin, sepse jo çdo kush që ndjehet i shëndosh është të i shëndosh. Duhet të bëhen kontrolat të rekulta, të ndiqet, dhe me thënë shëndeti është një proces që duhet të ndiqet, që duhet të ruhet, që duhet të kujdesemi, dhe me thënë, dhe të ledzohet më shumë normal për edukimin shëndetësor, të bëhen konsulta me persona edukuat për këto lëmi. Zotri Ilira, keni diçka tjetër për të ushtuar? Nuk kam për të ushtuar, vetëm se të të falenderoj për edhe njëherë për ftesën edhe shpresoj që sa do pak të këshim qenë produktiv dhe të këshim ndukuar pozitivisht të gjitha ta që nëndoqë. Shpresojmë falimderi që ju kisha juve në studio, shikues të nëruar, kjo ishte gjitha për sot që jemi në edicionin tjetër bashkë me Muanit, Apajazitin.